në Gjuladol, ku tjetër të vi në Shkodër për të provuar axhimakullet tek pasqëria e Qoshes? Axhimakullet këtu edhe trungull një pasqëri tjetër të Igëll. Do më shikoni kur t'i gatuaj edhe kur t'i përlaj në fund, edhe së diteni. Si që patë në Gjirokastër, unë futem në kuzhinë, se këtu regjistrojnë këto emisione, vë për parse, sot e kam vënë mbrapsht për fatë. Ska gjë, se entrojnë pastaj. Kamar dhe Dorezat, nuk do bëj si kur do gatuaj, sot do shoh se vërtet nuk e kam iden fare si gatuhet axhimakullja. Bardha do ma tregoj është e thjeshta bardha, kështu thonë të gjithë ata që din, janë të thjeshta. Po t'ishin kaq thjeshta do i gatuanim gjithë, kështu që kaq thjeshta nuk janë, apo jo? Ashtu është, por me pak, si më thonë, me pak vëmendje ose me pak me produkte bëhet axhimakullja, për mu nuk ka shumë e vështirë. E ke gatuar edhe në shtëpi dikur apo vetëm pas qeri? E kam gatuaj varet e amilcinat e preferencat familjare, qa pëlqejnë në hangër, me raste. E pëlqejnë të gjithë. Ne bëm një sondazh në Shkodër. Por si axhimakullja, do më thonë, amilcinat e vjetra në përgjithësi i pëlqejnë shumë. Edhe kërkojnë sepse dikush edhe i ka hekë për pasqërisë. E pra, nuk është kudo, do me thënë. Tani duan këto kremrat, këto... Ta dojnë ta musat atë të reja që kanë dalë produkte të reja, do me thënë. Po kush e porosit axhimakullet? Për dasma, për fejesta, apo si? Po, e porosisin për shumë për festa, në përgjithësi. Ka edhe njerëz që porosisin për dasma, varet e preferenca, do me thënë që kanë. Sepse tava krapit, unë erdha me idenë e tavës krapit Shkodër, t'jem e sinqert. Se unë këtë mendoj, Shkodra, tava krapit, Shiroka, dhe më thanë, shiko, nuk është e rëndësishme ajo me cilën e nis, pa ajo me cilën e mbyll, dhe ne e mbyllim me axhimakulle, më thanë shkodranët. Tani nuk e di, ata që më shkruajnë në Facebook qova kur i pyeta. Është shumë e vërtetë, do të thonë shkodranët përgjithësi nëse hajnë një drekë të mirë, dojnë edhe një amilcin të mirë mas dreke. Bravo, tani këto janë ingredientët. Që do me thënë, për të bërë axhimakulle, për sa veta? Për 10 veta. Ti ke marrë këtu harxhe për 10 veta? Për 10 veta, po. Harxhe nuk i thoni harxhe, ju si i thoni? Po varet ingrediente mund të thuash. Ingredientët nuk i thoni ingredientët, duhet të ketë një në shkodran. Po, shkodran. Materiale ose produkte. Shqip fare. Harx. Okej. Pra, shikon. Mandena varet receta varet për sa persona ti do me gatu. Fal, ja shikoj gabimin që bëra unë. Jam në kuzhinë dhe preka flokët dhe po s'do prek gjë. Për këtë ju, ja, doreza, kapuç. Unë mbaj kot këtë sepse fura dorën në flok. Miell. Sa miell? 500 gram miell. 500 gram miell, 3 kokra vez? 4, janë 4, se njëra është shumë hap. Vetëm e verdha është? 4 të kuqe, po. 4 kuqe veze? Po. Varet të këta bajame, dhe me thanë që i vetë për dekorësi, për varë se sa bajame janë. Atëherë edhe 250 gram të lynë. Të lynë është gjalpi shkri? Gjalpi shkri, po të lynit ai do më produkti më i mirë. I gotë shkodrane, kur kam qenë në shkollë, thoshte buro fresco për gjalpin. Po varet, ka buro fresco, ka gjalp, kush është buro fresco? Po buro fresco është, do të thonë, një lloj gjalpi që mundesh për bë biskota. Është tjetër ajo që mundesh për bë për bakllava. Edhe kjo është tjetër, do të thonë, kjo është tradicionale që e don ta marr gjalpin më të mirë. Po. Tani unë dëgjoj një zhurmë këtu që xhirojmë. Mos kemi hapur ndonjë gjë që mund ta mbyllim, do na ndihmosh çik s'ka gjë, në kuzhinë jemi ne. Vazhdo, vetëm ta mbyllim që të dëgjohet sa më mirë në kamera. Vazhdojmë. Po të lë atëherë. Atëherë, te këta ingredienta kemi edhe sheqerin pluhur. Sheqer pluhur. Po. Atëherë, marrim miellin. I pari është mielli. Mielli, po. E hellim. Atëherë, hellim edhe sheqerin pluhur. Sa sheqer pluhur? Një lugje. Një lugjeve. Bëjmë një përzierje me dorë që të bëhet e një trajshme. Pastaj hellim gjalpin, klynin, që ne i thëmë klyn, sepse ka ndryshim me gjalpin që bëhet me biskote, sepse kjo është më cilësor dhe më i mirë, është në të para që është bëhet dikur në për shtëpia, me produktet e shumshtit. Më thënë, është bërë vetë, kjo është gjalpi bërë vetë? Është bërë vetë, po. Po, ndjen nga aroma. Me këtë përdor për arsye që dalin sa më shkrik, sa më mirë. Duhet gjalpi mirë, me i thënë. Po, duhet shumë i mirë. Atëherë bëjmë një përzimje. Sa vjet ke që gatuan axhimakullën? Axhimakullën 3 vjet. 3 vjet. Ti në këtë restorant, në këtë pasticëri të Floja, që është nga më të bukurat në Shkodër, është në më të bukurat. Është, e pëlqej shumë të vendin. Kam hyrë njerë për të pirë çaj Sherebeli, që xhiroja në një emision Sherebeli. Dhe prandaj ju kërkova përsëri. Më treguan që e ke nisur si kamariere. Si kamariere, po. Edhe të kërkove punë, domethënë. Kërkova punë. Para 11 vjetësh. Po. Ishte çfarë shkolle merrove? Kisha për gjyletërsinë. Gjyletërsi? Po. Të shkollën e Shkodrës? Po, po. 3 vjeçare?
Ka qenë dikur? 3 vjeçare, po, 3 vjeçare. Edhe pritet themi, mami im ka mbaruar atë shkollë, në Shkodër, gjyqëletërsie. Po. Nuk është Shkodrana, por ka ardhe ka bërë këtu. Po, ka pas shumë. Po mami im shkoi më njëherë mësuese gjyqëletërsie, e gjeti shkollën. Ti zgjedhe dot punë? Për gjyqëletërsi. Atë ishte shumë e vështirë në fakt për momentin për ta zgjedhur, plus që kisha edhe provime të mbartura. Kisha nevojshme me punu, atëherë ardha të kërku punë. Mam një shoqe, do që kështu është një pasqyrë shumë e mirë, e njihshin domethënë, por që kërkoshin edhe punë. Atëherë kështu në punë. Kamariere. Kam punu Si filloi karriera këtu? Sige, nuk u mërzite? Jo, nuk u mërzite, domethënë vazhdova, punova, herë kamariere, herë banake, kështu, mandena kishim nevojë për shitse, kisha qejf edhe vetë që me hymë marrë zanat, erdha këtu. Avash e ka, pasi shumë më pëlqen shumë domethënë. Ti ke punuar me turkun që ka nisur këtu të me turkun, në moment që ka qenë turku këtu, unë kam qenë kamariere. Vetëm e shikoje? Po. Po pas ke parë goxha? Që dole ti është tani kuzhinjere e parë. Sepse pastiqeria e parë. Në moment që unë kam qenë kamariere, mu ma shdash çdo amelcin me e bë provë. Si e bëje provë? Po atëherë mu dote me e bë provë për arsye që ti tregoj klientit se si është, si produkt, me çfarë shihet është, që unë ta ndjej vetë si amelcin. Sa më pëlqejnë kamarierët që bëjnë këtë gjë. E ti çfarë ndodh tani kur porosis diçka, nuk e di, dhe të shohin kështu sikur po ti kur thot nuk e di njëri që e parë që bën ikën. Po kjo edhe unë isha si për herë të parë, normalisht nuk ishte edhe me shkollë, si me thonë. Por qenin Axhimakulla të vërteta? Ashtë shumë e mirë, se do mos kjo tradicionali ashtë shumë e mirë. Po me thonë vërtetë nuk i ha amelcinat. A nuk i ha amelcinat? E kjo është e bukur. Pastiqeria që nuk ka ëmbëlsira. Në fakt dukesh ti, unë duken se kur i ha, ëmbëlsirat e dukesh se si. Unë duken që jam pastiqere. Pse ka pasur që të moni idenë që pastiqerët tesin për ëmbëlsira, apo jo, ju vjen më i tundës? Po varet, nuk e di. Nuk e di, por nuk ka si kam hongër si herë, me thonë drejtën. Nuk kam pëlqyer amelcinat. Por tesh moment që i baj, unë duhet i baj provë, duhet i provosh patjetër. Kështu që e mbaron, e bën vetë e provon. E provoj. Plus asaj bëjmë edhe amelcina tjera, duhet një bë provë kremra, mua më treguan një gjë të bukur, që tezja e pronarit të Flos ishte zonja që trashëgoi recetën e Axhimakullës, sepse Axhimakulla nuk është diçka që ti e lexon në libër dhe e bën. Ka diçka për te, është një recetë për te, një recetë tipike shkodrane që e kanë qytetarët shkodranë. Kështu që edhe në këtë pasqyri kur nisi puna, kërkuan recetën e tezës, ajo e solli. Tezja nuk mund të vinte sot, po më premtoi që do më përgjigje në telefon. Ta marr pak në telefon, uroj të më përgjigjet nga numri im se nuk e njeh, po ja se e marrën. Ja, një sekond. Ndërkohë ne në çfarë pike jemi? Kemi hedhur në një gjë tjetër që unë sa pash? I kemi hedhur të gjithë ingredientet. Hollëm sheqerin. Hollëm vë, gjalpin, pastaj vezët. Ato të kuqet e verë, atëherë duhet të arrojë që kjo të bëhet. Vazhdoj me dorë. Vazhdoj me dorë që kjo të bëhet në një makineri? Bëhet, por për arsye që po bëjmë diçka tradicionale, atëherë në atë kohë nuk ka pas shumë gjëra kështu të moderume, i kanë bërë me dorë. Kështu po vazhdojmë edhe ne të bëjmë në mënyrën që i kanë bërë alla ata. Të pare, Teze Myzi nuk ma ngre telefonin. Do e provoj me tëndin, Ilda, sepse ti me se një, ajo e ngriti. Urna. Përshëndetje. Përshëndetje. Rudina jam, Teze Myzi. Po, urna mora me me. Dua të di për disa gjëra, të cilat nuk i di të gjitha bardha, dhe më thanë që vetëm Teze Myzi i di. Recetën tuaj të Axhimakullëve, nga e morët ju, nga e sollët? Unë përsa ka pas, më ka bërë gjyshja, më ka bërë nëna, më kanë bërë tezet, hallat, tonë që kanë kënë i kanë bërë. Ju i shikoni duke gatuar, apo e keni me shkrim recetën? Papa, gjithmonë e kanë bërë me ma sa përpara, se më thonë, se përpara s'kanë bërë kështu gjëna pak si bëjmë në tesh, këpëtën se kanë bërë me... Kanë kënë kallavlejshë në vëshia, me i fjallë kanë bërë 2 kg të lëngë për i herë. Se me thamë, tani i kena pas me kallavlejshë, të gjyshin 9 fëmijë kanë kënë të nëna, të baba 9. Edhe këtu jam martu në vjerri 9. Ta me kallavlejshë e kena kënë. Parda, vazhdojte, se unë bëj muhabet, ku pun bëj? Unë nisëm të gatuaj dhe vazhdoj për muhabet, përndaj s'bën dotëm. Një pyetje kam, Teze, të lutem. Si këto
këto jam turke apo shkodrane? Se nga emri nuk po i agjim. Tashti, me ta drejtën tash unë nuk dije ç'holl, po na jena si më thonë në familjet më të vjetra shkodrane. Ndërsa ke lexuar në Shkodra motet, edhe na jena po nuk më ka shku mendja me vetë në herë që ajo amëlsin turka shkodrane. Ka mundësi që mund të jetë se turku ka ka najtë të sjendjet. Më gjatë nuk di, veç se më thonë, mund të kena 6 shekuj që jena të me fjallë venalli. Kështu që... Katra gjysha, se më thonë, Shkodër i kena. Kështu që ka rëndësi që i gatuan Shkodra, se i gatuan vetëm Shkodra, këto janë unike tuaja. Shkodra i gatuan, këta gjithmonë haxhimakullat e Shkodrës kanë kënë me në. Kur kena martu varzat, për shambull, kena qu tasa. Ka që agja, ka që tezja, ka që daja, tasa, dhe dikush ka që haxhimakulle, dikush ka që half, dikush ka që kur avijat lynit, pa kanë kënë kështu të noja. Haxhimakulle që kanë bë për para nana tona, i kanë bë më të mëdhaja, kanë edhe i herat. Më të mëdhaja se këto që po bën bardha tani, kanë qenë të mëdha haxhimakullat. Pa i kanë bëla e fakme që më thënë sa i pjatë gati. Wow. E po tani nuk e tresim do, tani mundohemi ta ham pak, na bën keq sheqeri tani. Pa mirë tash, që më thënë, se kur kanë bakshë, vësëllaj kanë që, ose në përgjime kanë që haxhimakullat. Ka thëndër i kanë bëha baklave, nuk se kanë që haxhimakullat. Pa i kanë dashë, më thënë, për gjysa, tresha, do me thënë, Teze, haxhimakullja është ëmbëlsirë e gjërave të mira shkodrane. Shkodranët për mirë ndajnë haxhimakulle. Haxhimakulle dhe baklaven. Dhe baklaven, po. Haxhimakullet thashtë, haxhimakullet kur ka linë fëmije kanë që, edhe nër tasa kur janë martu varzët, edhe për qefi kanë bërë haxhimakullet. Po kanë bërë, që më thonë, për bajrama, për kështu kena bërë her baklav, her haxhimakulle, her baklav me kajmak, her me orra, kadajis me kajmak, kadajis me orra, që më thonë, i shumë në gjana. Qa nuk bëni ju shkodranët? Qfar nuk bëni? Ta harta i keni duar? Ashtë i në mëmut, është... Po pse, Teze, ju të vjen ndonjëri natë që për Korçën flitet më shumë për ushqimet e Korçës, të sa për tuajat? Dija, edhe Korça bën mirë, se në kina pas një nusa halgjet shkodrane. Korçare? Eshto Korçare. Pa. Edhe ata kanë gatu mirë Korça. Nuk e thua fjalën në keqe. Mamaja ime, prindrit e mi kanë qenë në shkollë, në Shkodër, dhe thonë, ne kemi dashur shumë të tepër Shkodrën se Korçën, dhe tani na vjen keq që nuk flitet kaq shumë. Shumë mirë gatuani dhe ata, po ju gatuani shumë mirë, po nuk e di pse për ju flitet më pak. Unë do duhet të flitej më shumë për ëmbëlsirat tuaja. Po të që më të në Ti më thuaj vetëm këtë që ke sjell këtu recetën e haxhimakulleve të familjes tënde, dhe kjo është e bukura, që këtu në këtë pasiçeri është receta e haxhimakulles së trashëguar. Dhe çado që të ndodhi do ngelet gjithmonë receta jote. Kështu që të falenderoj shumë Teze Myzi që na tregove. Të shë më thonë që unë s'ka morë, sa nuk s'ma morë me mja morë. Ka gjë fare, nuk ka asnjë problem. Zëre se ka ardhur. Faleminderit Teze. Miru pafshim. Tezja s'na erdhi këtu, po na la recetën e haxhimakulleve. Do me thënë, me recetë të gjitha. Nuk ka kështu ndryshime rrugës. Kam qef të pak më tepër, kam qef të pak më shumë. Po pak, po t'ja ndryshosh recetë, ndryshon edhe shija, ndryshon të pjekja të çdo gjë. Tregon domethënë po ke ndryshu. Ja ç'a është e bukur që receta e një familje të madhe shkodrane, e cila në të mirë çonte haxhimakullet e njëri tjetri dhe ishte traditë. Tani është kthyer në mark, është kthyer në biznes. Tenipi i saj është biznes. Këtu njerëzit e blejnë haxhimakullen, këtu njerëzit jo vetëm e shijojnë në emër të kujtesës, por në emër të stomakut. Dhe kjo tani nuk është thjesht tradit, kjo është mark, është biznes, është përfitim. Kjo është më e mira që mund të bëj tradita. Në mos të bëj të pasur, të bëj të Zotin që të shfrytëzosh traditën. Përndryshe po nuk e përdore, atëherë është e kot, ajo harohet. Ndërsa nga Teze Myzi, te Nipi, te Ilda, te Bardha, nuk u mbet kur. Sa do bëjmë tu 6, të? Të bëjmë 6. Bëjmë 6. Ka që bëre masën ti? Apo i bëre qik të mdha sot? Jo, e bëjmë në gjysë recejtë, dhe më thënë, më ndajnë kjo varet, për sa persona është dhe mund të defishosh. Ska gjë, ndërsa haxhimakullet e
teze myzit. Ku janë frigorifer? Tani? Po, momentin janë në frigorifer. Ja, kur të dalëm, do të dali jashtë me Ildën të pi një kafe. Aximakullet janë pas dreke, zakonisht. Po, zakonisht pas dreke, mama në... Jo në mëngjes, nuk vjen dikush në mëngjes të thotë ka dhe për e ty me që vinë. Atëherë ka dhe turista që dojnë shumë. Vinë shumë për Aximakullen. Vinë për këtë? Shumë. Ja, sa e bukur. Kjo më pëlqem. Kjo është arsye pse bëj këtë emision. Se unë nuk e shaf Korçën, se në Korçë do shkoj emisionin tjetër. Thjesht doja të tregoja që në Shkodër, në Korçë, në Gjirokastër, kudo në përgjithë Shqipërinë, ka një traditë jashtëzakonshme që mund të kthehet në turizëm, që mund të kthehet në përfitim, mund të kthehet në para, mund të kthehet në biznes. Kena turista dhe më thonë që këtu vinë, edhe vinë gjithmonë thotë, edhe vjetë kena kenë dhe kena ardhë vetëm për këtë Aximakullen. E provoj një dhe vinë prapë. Edhe vinë prapë, ju ka pëlqy marrin edhe me vejdi. Po me vete se tash dhe unë që do e marrë, po kjo është si me lëngë. Po kena janë paketimet e tyja që mund është edhe pse janë me lëngë. Janë të plastifikume që mund ne do bëjmë këtë gjënë, që e bëjmë e fut në sobë. Pastaj do bësh shërbetin? Bëjmë shërbetin pastaj. Pas kemi punë, mendova se mbarua. Okej. Po në gjatë kohës që bëhet pjekja, bëhet edhe shërbeti bëhet. Duhet për patjetër me shërbet Aximakullen? Absolutisht, po mas pjekjes, këtë ka kja. A nuk quhet Aximakullen, po nuk është shërbet? E shërbetosin, shërbet, dhe më thanë. Ka bëhet pjekje kështu, ma në jellë shërbeti edhe për të konsumu, duhet... Gjanë me në një mbërsir tjetër Aximakullen? Gjanë me sheqerparën. Me sheqerparën, por nuk kanë këto hargje. I kanë produktit pak ndryshme dhe me thanë, ta lënë të shia dalohet që cila është sheqerpare, një që i njef që i konsumon të aman, e dalon të cila është sheqerpare, cila është Aximakullja. Tani e kemi gati për sopë. 6 sopë Aximakullja. Të shi një për dekor, i bëjmë një shej këshu, si që kanë bë të parë. Si është kjo shenja? Bëhet shumë e gisht, të kja. E gisht? Pa me jepi formën e gishti. Më kujtoja të kulashin 5 lekë diku? Ma nejna... Vendosim nga një baja. Gjithmonë me dorë bëhet kjo? Punohet me dorë në pasqyqeri? Punohet me dorë. Punohet me dorë. Aximakullet janë gati për në furë. Sa të bukre, Klumshin duart. Në furë. I quam në furë të bëhen Aximakullet, sa ko dori në furë? Atëherë do të rrinë 20 minuta. 20 minuta me sta gradë? Profesionalja. 170 profesionalja? Pa, profesionalja. Po në shpi? Në shpi varet të fura që ka, varet e nëzeme dhe më thanë që ka. Nëse nuk e ka nëzemin shumë forë, ta qojnë në 200 gradë. 200. 20 minuta bëhen ato? Po 20 minuta. Ndërkohë që ato bëjmë 20 minuta, ne bëjmë shërbetin. Shërbet. Okej, shërbeti do 1 litër ujë dhe 1 kile sheqer. 1 kile sheqer do? Do në gjithmonë 1 me 1. Atëherë, nëse ka produkt më shumë, dhe më thonë nëse janë më shumë se 6, ose mund të jenë shumë Aximakulle. Për 6, sa do përdorësh ti? Gjysmën? Gjysmën e kësaj. Atëherë, nëse është më shumë, atëherë përdori, fillon gjithmonë duke ushtu ingredientet, por gjithmonë 1 me 1. 1 litër ujë, 1 sheqer. 1 litër sheqer në 1 litër ujë, e zjem. Atëherë më nëjnë ashtë me preferenca. Dikush e preferon një hellë pak limon, gjatë vlimit e hellë limon, pak limoni ose lëkurë, që të donë, dikush e donë, dikush se donë. Pastaj sa e zjen dhe të nxehtë ajo? Si është? Ajo, në moment që del Aximakullja, ftohet pak, edhe ja hellë të vogël. Atëherë unë do të pres të bëhen ato, ta shoh gjithë procesin. Dua ta shoh gjithë procesin, e bëjmë atëherë. Atëherë hellim ujë. Unë do ta shoh që ta bëni ju, jo ta pyet. Hedhim dhe sheqerin. Tani e bëra 1 me 1. 1 me 1. Atëherë japim vetëm thjesht një përzierje të lehtë. Por do hedhim gjysmën tek ajo, që kemi 6 copë. Po gjysmën, të tava do të hedhim gjysmën. I përdor për një 6 tjetër. Ne përdorim për tjera. Sepse shërbeti është domosdoshëm në çdo gati në çdo produkt amësirave. Këtë e zjem. Këtë vend ta zjem. Atëherë të vlojmë. Atëherë, Aximakullet sa po janë bërë, pjekja është bërë e plot. 6 kanë dalë, a i sa futa? Të lumë shënduar. Faleminderit. Si vazhdojnë tani? Atëherë, për të dalë Aximakullet... Dhe shërbeti u bë gati. Futëm 6, dolën 6. Atëherë që Aximakullet të dalë sa më e mirë dhe të jetë e plot, duhet t'i hellim shërbetin,
Sherbeti si që thamë bëhet I nxehtë është tani? Sherbeti është i votë. I vakët. Do me thënë? Agjimakulla duhet e nxehtë, moment që del nga furra, dhe sherbeti duhet i vakët. I vakët. Që të dalin sa më mirë, që ta thithin mirë sherbetin. Sa ko e lë që ajo e merë të gjithin? Sa ko duhet të ri? Duhet të ri të paktën një gjysore. Një gjysore. Që të bëhen thithjen tamam të plot. Pastaj ri këtu në këtë ambient, nuk e çon në frigorifer, nuk e çon. Kjo që të konsumohet, tamam duhet me kanë në ambient normal. Normal. Jo e ftohtë, jo e nxehtë. Po e ftohtë është shumë e mirë. E ftohtë është e mirë. Edhe e nxehtë nuk konsumohet, por e vakët edhe e ftohtë është shumë e mirë. Me pëlqej këtë po pa sherbet apo s'quhet agjimakulla pastaj? Po varet e preferencës. Pastaj quhet diçka. Nuk e don sherbetin, mund të konsumohet, por tamam është të halli sherbet. Bardha të lumshim duart. Megjithatë, unë nuk do agjimakullën që bëre ti, ose do e marrë me vete këtë, t'ja qoj si me mëje, një kujtim nga Shkodra, unë do provoj agjimakullën e Tezemyzit, që janë njësoj në pamje të pakta, se për tjetra nuk e dim, do në e thot Tezemyzit. Besoj që po? Edhe se ajo tha, dikur i bënin sa një pjatë, tani i bëjmë sa një gocë, ka ndryshuar koret edhe stomakurin. Ikim. Agjimakulla është gati për gjysëm, sepse nga momenti që më vën mikrofonin, vën Noemi, gjem këndin, unë nuk e përballoj dot dhe e provoj. Kjo është e mira e gjërave që bëj, që i besoj vërtet. Të shkoj vetëm aty ku bëhen më mirë, dhe më thanë te Floja është më mirë nga të gjithë dhe erdha. Irda më ndihmoi kur ishim duke gatuar, duke më treguar numrin e telefonit të Tezemyzit që na bëri këto, sepse unë po agjimakullat e Tezemyzit, apo jo? Këto janë agjimakullat e Tezemyzit. Po çka kanë më të mirë se të bardhës? Më të mirë se të bardhë është dora e Tezemyzit, sepse Tezemyzi ka shumë vite që i bën këta, edhe ndryshon. Ai i bën me gjithë dashninë që ka për tana vite që ka kaluar më përpara. Bën me dashninë e nënës, i bën me dashninë e tezeve, pra është diçka që e ka unike, çdo grua shkodrane e vjetër. Kështu që agjimakullja është dashni, nuk është thjesht ëmbëlsirë. Agjimakullja është dashni. E dashur, edhe një gjë tjetër më bëri shumë përshtypje, që më tregove ke 11 vjet tek Floja. Pa. 11 vjet të tjera e kisha në Brooklyn. Pa. Si që historia, ike në Amerikë dhe pastaj si erdhe këtu të bëj një pasqeri? Erdhme në Shkodër, u rikthyme bashkë me tim shoq, për arsye se dashnia jonë për vendin tonë ishte shumë e madhe. Punuam atje. Në Amerikë të çoj llotaria? Po, shkuam me lotari amerikane. Bëm shkollën e lartë në Amerikë. Përse mbarove? Unë kam mbaruar për ekonomik në Hunter College. Burri im e kishte gjatë kryer këtu në Universitetin e Shkodrës, por ai kishte dëshirën e madhe për me hap biznesin e tij në Shkodër. Mas shumë përpjekjesh dhe duke pas eksperiencën tonë në Amerikë, sepse atje shkonim dhe shikonim disa ëmbëltore ose pasqyri që ishin shumë popullume dhe rrishin njerëzit në rrallë për me hangër pasqyritë e Brooklynit. Na lini ideja që me kriju edhe na një gjatë tillë në Shkodër. Qa bame që i erdhmi në Shkodër, si fillim kena pas një pasqyr turk. Po emrin Flo, e vut sepse atje ishte një pasqyri që quhej Flo? Emri Flo ishte pasqyria jone e preferume në Brooklyn. Dhe pastaj edhe eksperiencën edhe emrin dhe erdhme në Shkodër. Pse e morët turk pasqyrin? Pasqyrin turk e morëm sepse edhe atje ishte një kombinim greko-turk. Edhe në Brooklyn? Edhe në Brooklyn. Atje kishte pasta ëmbëlsira pa fond. Dhe mendume edhe na që ta bëjmë një të larmishme me ëmbëlsira. Duke vendosur edhe tradicionale tona shkodrane. Si që i shifni ju, kena haxhimakullën, kena baklaven, kena treleqen, kena ashurën dhe
kemi shumë klient që janë shumë kënaqur me pasqyrin tonë. Tani u shtua edhe një kliente tjetër e re. Që do vi nga Tirana në Shkodër të haja Xhimakulle. Mirë se të gjeje dashur. Mirë se erdhe. U shtofshi. Faleminderit. Edhe dashni paçi. Edhe faleminderit. Faleminderit. Gëzuar e dashur Shkodër me Xhimakullet e tua. Ndërsa për trungun kam gjetur një pasqëri tjetër, bën trungun tipik të Shkodrës. Është pasqëri igëll, është Adi pastiqieri, ka një histori fantastike, shumë bukur. Unë e mësova këtu, nuk e dija, po kjo s'ka rëndësi për ju ka rëndësi si bëhet trungu. Edhe pse tu luta shumë në telefon, sepse kisha idenë që do të merra sekretin. Si t'ja shpjegoja unë që nuk kam kuriozitet për sekretin, sa unë nuk e bëj dot. Po, më thonë që trungu është cilës kohës është socialiste, më thanë. Socialiste. Do me thënë, Xhimakullia ishte e zogut, kjo ishte e nderit. Si ishin ndarë gjërat. Po, e rëndësishme është që është rujt tradita. Receta është rujt ashtu si është bërë para 50-60 vjeç. Kur ka nisur tradita e trungut? Trungu ka nisë rreth vitet 55. 55. Nga erdhi? Kush e krijoi? Kush që i pari që solli? Shkodër ishte, si çdo qytet tjetër, ishte punishta amëlsirave, ku prodhoshin për gjithë qytetin. Edhe në Shkodër kena pas fatin që kena pas një super mjeshtër, Filip, e ka pas emrin, ka vdek. Ai ishte shumë novator, shumë gjana i dedikohen atij për shumë gjana që janë bërë punishte në amëlsi. Ne do gatuajmë trungu në kujtim të Filipit sot. Me shef, me mjeshtër Adin. Vetëm që më thek do shumë kohë të bëhet trungu, kështu që ne paka shumë i kemi bërë gjërat gati. Cila është gjëja që merr më shumë kohë? Rrafja e pandispajs, pjekja. Pjesa tjetër është me dorë që bëhet. Okej. Fillojmë. Çfarë kemi për të bërë me dorë? Për prodhimin e trungut na duhet për me bë pandispanjën në fillim. Pandispanja tradicionale bëhet nga vezë, sheqer, miell, soda e buks. Kjo është pandispanja tradicionale. Pandispanja, pjesa që do marri trungu poshtë. Poshtë. Buka e trungut. Ky gjalpi hidhet i gjithi? Jo, është me racet. Është gjalpi, por gjalpi duhet për prodhimin e kremit të trungut duhet gjalpi në temperaturë dhomet. Duhet të nxjerret nga frigoriferi disa orë përpara, jo nga frigoriferi. Kështu që ne kena nxjerrë dhe kena lanë këtu dhe do ta marrim masën sa na duhet. Vazhdojmë. Unë do shoh. Pjesa e parë është ndarje thymja vezëve. Goca të ndihmon në pastiqeri apo jeni të gjithë që ndihmoni? Të gjithë, po goca është kryesorja. Po. Si aktualisht është edhe në kursin e pastiqerisë, po marron. Ose mirë, do të thënë vajza është vetëm jam në shkollë tek ju jeni me pasion. Ka një histori shumë të bukur, mua më pëlqeu shumë. Thash se duhet në fillim, po dua ta tregoj se nuk ka gjë që bëhet pa pasion edhe pa surpriza. Për shembull, zotëria që po thyen vetë tani, ne ka nisur këtë punë në çfarë viti? 91-shin? 91-shin. 91-shin, në një rrugicë të Stambollit, kur po shkonte dhe merrte rroba, siç bënte edhe i madh. Dikur në Stamboll merrte rroba edhe i shiste, që të më shkollonte mua. Zotëria ishte Adi ishte me gruan apo vetëm atë? Jo, me print me babën. Me babën. Ishte me baban në atë rrugicë të Stambollit, kur pa një makina kullore dhe një burr që gati në të qarë tha unë e shes. Si që historia, si tha ai? E kam parasysh si të shi ftyrën e tij e emocionohen bile. Tha unë kam një jetë që punoj me makineri tha kulloret, po fëmijët u rritën tha morën rrugë tjetër dhe mu më duhet me shit biznesin, me shit zgjedhën. Edhe po e shitte. Pat me fatin ishte Zotit që na animoi me kalu në atë rrugë. Që kalove në atë rrugë, edhe që peja të zotëri. E pa me I dhe legët dhe e ngarkove makinën e akullores. Sincerisht nuk I kishim lekt me vedi. I kena dha një kapar, kena ardhë në Shqipni. Të besoj ai? Ishte I dha me kapar. I dha me kaparin edhe erdhën në Shqipni, grumullu me lekt. Unë nisa, Ju se kishët lekët për brenda si kalkullore. kishim Sa lekët. kushtonte 91-shin makina kullore? $2.200.
$2.200 një pasuri me atë ka? Ishte shumë Po e mirë, madhe. si ja bëje ti që pa pas asnjë lidhje me pasqerin, do blej makina kulloresh? Thjesht veç pasioni, veç... Po pse kishe pasion për pasticërin? Po ishte diçka që mungote, mas viteve 90, në Shqipëni përgjithësi mungote. Ambëlsira. U mbyllën punishtat e medicinave që ishin... Mjeshtër Filipi kishte vdekur në atë kohë? Jo, ishte gjallë, edhe ai erdhi, i kam kërkuar ndihmën e tij, erdhi, mas ti ai iku, mandej mas pak vitesh iku në Amerikë, ishte një super mjeshtër tjetër, Mark Poja. Jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Trungu në fakt është i Mark Pojas. Jashtëzakonshëm. Po Marku ishte, Im shoq për ti e donte. Unë i thash do vim këtu. Marku ishte punëtori që ishte, po Filipi ka kanë mjeshtër, ka kanë përgjithësi punisht sa medicina. Ishte domethënë ai që i bëte analizat, i bëte... Mirë, të gjithë flasin për ata që njohin. Unë kam provuar trungun e Mark Pojës për shkak të tim shoqi, ndërsa kësaj radhe do provojmë trungun që bën Adi te pasqerigëll. Rahen vest me sheqer. Sa vezë? Sa të kesh? Atëherë, bëhet si mas mallësisë, si mas sasisë. Nuk mund të bëhet vetëm një trung, sidomos me pasqeri. Nuk mund të bëhet një trung, vetëm një trung, sepse shumë gjana janë, është motori që do punoj, mikseri që punon, furra që i pjek, pra do të piqen disa pandispaja, sepse bëhet edhe për diçka tjetër. Pandispaja për trungun duhet të jetë e butë, duhet të jetë morbide, duhet të jetë e butë. Për disa produkte tjera të pasqerisë duhet më e fortë, duhet specifike e butë për trungun. Ti nga babi ke mësuar, domethënë, ë? Babi nga mjeshtri, ti nga babi. Po, babi e përmendë që faktikisht unë jam një shkollë pasticërie, po nuk kam kohë se si me i dorë për mësimin e babit. Sepse sa da më mësu për kujt tjetër, për mua është mësuesi i parë. Baba është gjallë? E po. Të uron? Unë i thash sot, edhe më tha që të lutem dha merr telefon kur të vinë, tha që. Shiko, do e marrim, do e marrim tani ta përshëndesim. Është 84 vjeç. Do që ta përshëndesim tani, e marrim në telefonin që ta përshëndesim babin. Hajde. Ne ndërkohë vazhdojmë punën, se unë des për të folur, po duhet bërë, kam marrë për punë. Akoma te vezët jemi. Vezët me sheqer edhe të na hedh sodën e bukës. Sot bukët. I shtoj miellit. Pak nga pak. I shtoj miellit. Me dorë po gjithmonë? Kjo është punë që kjo është për pak, kjo është për një tër. Kuptoj. Pjesa tjetër bëhet. Si e quajnë gjushin? Ademi. Gjush Ademi. Punon vetëm në plastik? Alo. Gjush, është dikush këtu që dhe me folë me ty? Kush vë i zemë? Unë jam Rudina. Ku je moj Rudina? Mirë se të gjej. O sa mirë qafati që e takuat atë zotrinë dhe i blet atë makinën e akulloreve. A ke ardhur Rudina? Kam ardhur, jam këtu, po gatuaj trungun. O zotin. Hajde. Erdha te pasticëria e djalit tënd dhe mbesave të tua. Qofshi të ëmbël gjithmonë Gjush Ademi, qofshi të ëmbël gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit juve. Babaj, nuk atua. Ja. Nuk të thotë se shpun për bura, apo jo? Absolutisht. Gatimi është punë për bura. Shefat të më janë burra. Burrat janë. Po me gruan, ke debate? Në kuzhinë? Nuk i tregoj të gjitha, po me siguri ke. Para se të futeshim, zonja, lëre që do pastronte çdo vend, nuk donte të dukej asnjë gjë që si pëlqente, po unë nuk e di, unë ndjeva shumë kënaqësi këtu. Shumë kënaqësi në kuzhinën e pasqerigëll. Ka vende, kuzhinat e cilave ju s'ja u pret mendja sa të pastra janë, dhe sa të bukura si kjo igëll. Tani çan do të mëse? Do vazhdim të rajmë gjithë kohës. Do ta vënë në tepsi dhe do ta pjekim në furrë. Ke di tavën. Do të thënë gjithë që bëm me dorë e shtrojmë. Tash pandispaja është gati për të shtruar në tavë. Tava është
me letër pjekjet, letër furrët. E rëndësishme është për anat që t'jenë me letër që mos të digjet pandispaja. Kur isha e vogël, qefin e madh e kisha të pusja gishtin. Kjo brumi pa bërë. Më mbushte mendja një gjyshe që do më thonë temperatura. Po që se aja, e vërtet është kjo? Po hëngre brumi pa bërë këtë temperaturë? Po. Është e vërtet? Po, është e vërtet. Pas ka ke njërë. Po ti ke pas qef? Vazhdon me e pas qef. Kejdi vazhdon me e pas qef. Këtë ka në mbërësirat të bëjnë të... Nuk e di, është sheqeri, është dashni, ta një zonjë. Po, fix. Ëmbëlsia e dashni. Shkodrania, sidomos. Por mua më thanë trung si tek ti, nuk ka. Andaj erdha. Jo, këtë bëj, përpara se të kjo bëj. është gati për të futur në furr, të cilën e kena para pregatit, para ngroh me 180 gradë. 180 gradë është fura profesionale. 180 gradë. Po, me ventilator. Ti në shtëpi nuk e bën këtë gjë, nuk bëhet dot. Do të thonë një njeri në shtëpi se bën dot. S'mund të bëj. Nuk e bën dot. Okej, atëherë vetëm shijojeni në Shkodër. Është vështirë, porositeni në Shkodër. Ju porosisin në Patjetër që po. Po si çoni? I dërgoni nga Shkodra me si? I dërgojmë edhe për shtëpi, ku në Tiranë. Në Tiranë. S'bëhet Tiranë. Vinë dhe marrin. Vinë e marrin vetë. Fatmirësisht kena shumë shkodranë që jetojnë në Tiranë edhe Vinë e marrin. kur vinë për fundjava, vinë e marrin trugo. Kjo shkon në furrë tani. Shohim që pandispaja është gati. Sa minuta ndë një pandispaja në furrë? 25 dhe 30 minuta. Tani është gati. Tash është gati, por kjo është e ngrohtë. E nxehtë, domethënë është me 180 gradë temperaturën. Edhe kjo don rreth gjysorët, një orë me uftof me arën e temperaturën e ambientit. Duhet të jetë temperatura ambienti. Po. Çapim ne ndërkohë? Ndërkohë bëjmë kremin. Kremin. Bëjmë kremin, i cili është gati për E bëjmë. E bëjmë. Për përgatitjen e kremit të trungut tradicional, duhet sheqer pluhur. Ne kena makinën që e blujmë këtu sheqerin, nuk e blejmë sheqerin sepse sheqeri tregut pluhur bëhet me topa, fiton lagështinë e ambientit. Sheqeri duhet me u blu në momentin që don me u prodhu. Dhe kështu që e Është bluan vetë. një ndër sekretet, po të themi që Të trungut. trungut del mirë. Sepse sheqeri bluhet në moment edhe atëherë. A ky është sheqeri bluar? Po. A thjesht letra ishte e gatshme, tjerat ishin Po. kërkuat. Gjalpin që siç thash e kemi më përpara në temperaturë, kemi disa orë përpara nga frigoriferi, edhe Që t'jeti që but. t'jeti but, punohet me sheqerin pudër. Pa. Atëherë kemi gjalpin. Sasia normalisht është shumë e rëndësishme. Po sa shumë është. Më thënë, gjalp edhe sheqer përzien gjithë kohës. Gjalp edhe sheqer. Gjalpi duhet jeti mirë, shumë i mirë. Si i bëhet? Në përgjithësi ne përdorim gjalpin e freskët. Ku e merrni? Janë këto punishtet e qumshtit. Qarume, si vjen, nuk vjen në kamerë. Wow. Dhe kjo duhet bërë mas, bashk. Bëhet mas. Pa vezë. Pa vezë, pa asnjë gjë. Asnjë gjë. Vetëm gjalp edhe sheqer i bluar. Ti di të bësh trungun? Unë di ta zbukuroj. Po mirë, ti do bërë zbukurimin. Unë do e ha, në fund. I kemi ndar punën. Është sepse zbukurimi e shet. E vërtet është. Zbukurimi dhe reklama, e shesin atë që bën ti, ta dish.
duhet të bëhet një mas homogjene që të quhet e Që bërë. të quhet e bame. Po pas ka punë. Edhe kjo, më the bëhet shpejt, po kjo. E ke më përmbar ta bësh me makineri këtë? Patjetër. Po s'ka si me dorë. Absolutisht ja. 100% e masës përzihet me dorë. Me makineri nuk përzihet 100%. Sa rinë do të sjellësh? Po tani që sheqeri e kanë shpallur armik, si ja bën që mbijeton? Apo ka akoma njerëz që nuk kanë armiqësi me sheqerin? Ka insulina. Që është tash pothuajse gati, apo kremin që i përgatitme, do ta ndajmë në 2 pjesë. Ky është krem i bardhë. Ka Ky është i verë, në fakt. quhet i bardhë sepse është pa ngjyrë, po ka vetëm ngjyrën e gjalpit, as i gjama tepër. E dajmë 2 pjesë, pak a shumë të barabarta. Gjysën e bajmë me kakao, gjysën e lajmë ashtu si ashtu, bajmë kafë. Tu kene 2 kreprat, Një të bardhë bardhin dhe edhe një me kafë. kafë. Atëherë marrim pandismanjet, e cila cila është është që është ftoftë. Marrim një letër kuzhine. E kthejmë nga ana e kundërt. Në varësi të shijeve të klientëve, mushja brand mund të bëhet e bardhë ose bëj kafe me kakao. Ka njerëz që e dojnë vetëm me bëj kafe. Ka të tjerë që e dojnë vetëm të bardhë, E porosisin që në fillim, si e porosisin. Nuk po, është e si mas përzihen të dyja porosis. shijet. Mundën mu përzi të dyja shijet, as i E problem. bëjmë s'ka. këto me dyja shijet? Po. Trungun e rrotullojmë. I japim formën e trungut pems, prandaj ka edhe emrin trung. Trung. Po tani është gati? Gati është. A, është gati? A ishte trungu? Jo, Po çfarë është? jena në 70% të punës. Kemi akoma. Wow. Pas ka puna. A ishte gati? Ja të shohim që do ndodhi tani. Vjen 30% që zbukurimi tani? Po. Atëherë, masi e shtollëm trungun, mira është të lihet rreth 30 minuta Të rritë flejtë. që të marrin formën e vet, sepse pandispaja është nga e drejtë kthehet në formën e trungut, kështu që bashkë me kremin vepron edhe met
Nërfun. Ne kemi lënë paraprakisht 30 minuta, atëherë. Marrim diskun, trungën, e hapim. Trungu si qifet. E ka marrë formën e vetë. Qa bëjmë tani? Marrim qesin e pastiqerisë. Edhe me rrallë, ose si mas dëshiret, vendosim Llojin e kremit që do. llojin e kremit. Sa bukur. Si bëni dikur që s'kishin këto qeste pastiqerie, këto gjëra, si bënte Filipi dikur? Me qese copet. E bënte vet. Me qese copet, Copa? i qepshin roba qepset edhe E bëne. kështu sepse nuk kishte. Lloji i dekorit është i ndryshëm, mund të bëhet Ti cilën traditë ndjek në dekor? Atë dikur? Pasqerisë Shkodrës dikur? Atë që ke provuar fëmijë? duhet me ecë pak edhe me tren. Sa e bukur duket, madhështore. Të kujton dasmat. Pasi kemi kryer me kremin, me një në ngjyrë të kremit, marrim kremin tjetër. Sa punë që pas ka trungu. E bën për herë si ëmbëlsirë, apo kur ta porosisin? Trungu është prezent në çdo moment në dyqanin tonë. Po pra. Në çdo moment. Kjo është ëmbëlsira kryesore e igullit? Jo. Jo. Cila është? Trungu, Se trungu më thamë, keni të mirë shumë. Trungu është një nga ëmbëlsinat Një nga tona. ëmbëlsira, keni plot. Po igull, pse keni vënë emrin pasqerisë? Jo shqip. Edhe kjo ka një domethënie. Që? Përveç dy varzave, ne kena edhe një djalë në mes dy varzave. Edhe ai djali e ka emrin Igli. Igli. Aktualisht është në Amerikë student. Mirë po, kur ishte i vogël, në gjithmonë e thirr Eagle, edhe për hatër të ti avu emni. Po mërësi se ai nuk po e trashëgon, duhet me avu kejti emnin, Po pra, dushëran emrin pasqerisë, ta fal Eagle. Sa e bukur, tani mbaroj. Dhe ti mund të vësh emrin e kujdo që ta kërkon. Kujdo, patjetër. Shumë e bukur. Sa duhet të thosha vër dritare, po pastaj tash është e tepërt. E ti që e bën. Po Unë vetëm e tjetër tregoj. dritare nëse Këtu jemi ne, do gatuajmë. Të lushin duar. Ta mbaj pak në dorë? Ah, sa e bukur. Eagle, i pasqeri Eagle. I mjeshtër Radit dhe i Ketit që do të trashëgoj profesionin. Trungu. Për trungun erdhëm. Erdhëm për Axhimakullet edhe trungun e Shkodrës. Po trungu më la pa fjalë fare. Ai shumë punë, Faleminderit ai ju. shumë punë kishte. Faleminderit, të lumshin duar.